Përshëndetje të gjithëve. Tani në këtë video do filloj një seri videosh për sa i përket strategjisë së sezoneve, po që është diçka më ndryshe se sa Asian High and Low që unë e kam praktikuar më përpara. Atëherë, normal kjo është një strategji jo e krijuar nga unë, është një strategji e marrë nga diku, po që nga ai person që e ka marrë ka pasur shumë rezultate të mira, e kam ndjekur për ca kohë edhe e kam kuptuar si strategji, kam deshur ta mësoj, ta implementoj në stilin tim të tregtimit dhe kam shkuar deri në backtest. Pra kam bërë një backtest të cilin unë do e shpjegoj edhe më vonë, po sot do flasim për sa i përket ideologjisë që është mbrapa kësaj strategjie tregtimi. Atëherë fillimisht unë po e vendos një titull: Ideologjia e strategjisë sezoneve. Pra, ideologjia e strategjisë së sezoneve. Tani, në qoftë se unë mendoj për ideologjinë e strategjisë së sezoneve, e para gjë që më bie ndërmend është që ne do jemi të fokusuar në tre sezone. Pra 3 sezone. Është aziatiku, është londinezi dhe i New Yorkut. Në dallim me Asian High and Low, ne fokusoheshim vetëm tek aziatiku dhe londinezi, ndërsa tek kjo ne kemi mundësi që të shfrytëzojmë edhe sezonin e New Yorkut. Vetëm një moment sepse këtu kam bërë diçka gabim, po. Atëherë, cila nga sezonet merret parasysh? Sezoni që merret parasysh, pra si piknisje, sezoni kryesor është aziatiku. Pra si që kishim dhe tek Asian High and Low. Po çfarë ndodh tek kjo strategji e re e sezoneve? Ne tani duhet të dimë që si funksionon marketi në përgjithësi. Është ne kemi një candle, po e bëj këtë candle me ngjyrë gri, me ngjyrë jeshile, që të tregoj që është një candle i bullish, pra një candle bullish. Dhe çfarë ndodh në këtë moment? Tani, në momentin që ky daily candle, po e shënoj edhe këtu, daily candle, në orën, po e zem në orën 7 në mëngjes, është në këtë lloj forme, pra është një bullish candle, ose është ky candle, domethënë, ka disa mundësi çka mund të ndodh me këtë daily candle ose daily candlestick. Mundet që të kemi, domethënë, ky candle të ruaj këtë high që ka formuar dhe ta refuzoj dhe të bjerë më poshtë duke formuar një bisht, ose këtë candle këtu, pra këtë high që ka formuar, ta thyej dhe të shkojë më lart. Por ne nuk do fokusohemi tek pjesa që e thyen dhe shkon më lart. Ne do fokusohemi vetëm në 2 skajet e candle-it. Që i bie, ne do fokusohemi
në pikën më të lartë, pika më e lartë dhe e ullët në sezonin në Asia Session. Pra, ndërkohë që deli nëse është rritur në sezonin londinez do jetë kështu, ne do kemi një pikë më të lartë, që është kjo, dhe një pikë më të ullët, që është kjo. Tani, çfarë do ndodhi? Kur do e kuptojmë ne që ky daily candle mundet ta refuzoj, pra nuk ka forcë që të vazhdojë më dhe të formojë një high tjetër. Po, këtë e ka high-in e tij dhe thjesht do të rriqet. Ose për shembull të shkoj këtu dhe ta kuptojmë në qoftë se do e mbaj këtë dhe nuk do formoj një low më të re, pra më poshtë. Po thjesht do e refuzoj dhe do ta refuzoj dhe do shkoj prapë sipër. Pra, refuzimet e të dyja skajeve. Kur do e kuptojmë ne këtë gjë? Pra, në qoftë se shkon këtu të shkoj sipër, në qoftë se shkon këtu të shkoj poshtë. Kur do e kuptojmë këtë gjë? Ne këtë gjë do e kuptojmë vetëm në 2 sezone. Kur në çfarë momenti kemi më shumë futjen e tregtarëve, më shumë futjen e parave në market. E dim shumë qartë që në hapjen e sezonit londinez kemi më shumë tregtar të futur, kemi më shumë para të futura në lojë. Gjithashtu, dhe për të New Yorkut është e njëjta gjë. Pra, leket dhe tregtarët futen në fillimin e sezoneve. Pra, kur fillojnë sezonet, 2 sezonet kryesore që leku qarkullon më së shumti. Dhe këtu rritet probabiliteti që edhe marketi të ndryshojë, domethënë të ndryshojë ka. Dhe ne do presim që kjo gjë të ndodhi ose në sezonin e Londrës, ose sezonin e New York. Pra, shkurt fare, çka sjell që ne do presim refuzim të Asian high dhe low në London ose New York. Por, sepse nuk mbaron me kaq, se duket shumë e thjeshtë, në krahasim me Asian high and low, që unë e kisha strategjinë e parë që edhe kam përdorur edhe kam dhënë si kurs, ne prisnim refuzim ose prisnim edhe thyerje të pikës më të lartë të ullët, ndërsa këtu kemi vetëm 2 opsione, ose refuzohet pika më e lartë, ose refuzohet pika më e ullët. Që do të thotë, ose ky daily candle nuk ka më shumë fuqi që të formojë një high tjetër, ose daily candle nuk ka më shumë fuqi që të formojë një low tjetër dhe thjesht triqet. Pra, kjo është e gjithë ideja e kësaj strategjie. Në këtë strategji nuk përdorim MAs, pra MA, që i kishim ne për entry, po për entry do përdorim diçka tjetër. Dhe ajo çka do përdorim ne për entry është manipulimi. Ose take out i Asian high dhe low. Më falni. Pra, kjo do jetë pika kryesore ku ne do fokusohemi për sa i përket pjesës së
entrit që ne do bëjmë. Unë do e shpjegoj shumë më mirë në praktik në videon pasardhëse që vjen. Por që ta dim që kjo është pika kryesore ku ne do bazohemi, sepse në momentin që ne kemi një pikë reference ku e dim që ne do kemi një vetëm një moment sa ta bëj edhe një tjetër, po marrim parasysh që kjo është Asian High, kjo është Asian Low. Shumica e marketit çfarë mund të bëj? Mund të shkoj këtu, mund të kthehet, shumica futen, shesin këtu, stop loss-et lart, ose kundërta shkon këtu e refuzon loan, sezonit aziatik futen stop lossin këtu. Çfarë ndodh tani? Priret marketi që të bëj një manipulim, një take out që më pas të shkoj në drejtim tonin, që i bie ta bëj këtë manipulim, të shkoj poshtë, ta bëj dhe një retest. Retesti do jetë ai çka na i konfirmon ne refuzimin e Asian High dhe kryerjen e suksesshme të manipulimit, dhe atëre të shohim për sell. E kundërta ndodh për sa i përket Asian Low. Pra, të shkoj short dhe të kapi stop loss-et, të bëj manipulimin, të shkoj sipër Asian Low, ta bëj retest dhe në momentin që kemi një retest, ne jemi buy dhe shkon buy. Pra, nuk pati më fuqi të formoj një low të re, nuk pati fuqi të formoj një high të re. Dhe nëse e thyen dhe shkon më pas, atëre po pati fuqi të shkoj dhe të bëj një high tjetër, daily candle, dhe e kundërta këtu. Por që ne do fokusohemi vetëm në këto dy raste. Pra, e gjitha kjo është ideologjia komplet e kësaj strategjie. Tani, për sa i përket mekanizmit se si do bëjmë entry dhe ku do e përdorim, si do bëjmë entry në sezonin londinez dhe në sezonin e New Yorkut, unë do e shpjegoj në videot e tjera me shembuj përkatës, por kjo ishte thjesht një ideologji, një shpjegim teorik i strategjisë që unë tani kam filluar edhe ta përdor.